qysh keni me mbush ju buxhetin e shtetit? Faleminderit Jeta, unë e Shqipja sot jemi komod këtu se nuk kemi premtu që do ta mbushim apo do ta kemi një buxhet në 5 miliard. Nuk jemi aq ekspertë si parafolsi. Por këta janë aq të pamëshirshëm sa njerëzit i cili ka projektu buxhetin për 2019-ën e sjellin këtu, tash për të marrë gjinohat e tyre edhe ky. Për 2019-ën po po. Le ta përfundoj. 2019-ën ka para pa 1.8 miliard e 92 milion. A bënë dhe këja për veti, e ju në fillim, zëtë një tali me nga ka ldzu, njerës ka nevoj me një opcionin ofertën e vetëvendosjes. Qëto, ashtë mirët minutajën? Nëse nuk e shudzani minutajën me full për në fillim për opcionin edhe budgetin e vetëvendosjes, mas ne e shkojmë replika. A, shumë bukur dhe? Mirë, veç unë deshta ta them edhe njerë, se ne kemi ma letë me dokumentu planin tonë, sepse është modest, është i realizushëm, dhe të bëjmë sigurisht reforma në politikën fiskale, me theks dhe veçant në të ardhurat personale, por edhe në të ardhurat tjera, këtë modelin cilin zdi kushe ka instalu të politikës të thimore të shesht, do të ndrojmë në atë progresive, pra si se linga ne si pas mundësive të kontribuojmë këtë shtetë, sepse këtë shtetë është i joni, e mos të paguajmë të atim njëjtë si ata me të ardhura të ullëta dhe si ata me të ardhura të larta. Pos kësaj do të kemi një qasje tjetër ndaj ekonomisë, pra nuk do të jetë privatizimi me gjithë kushtë, pra duke edhe u pasuru të tjerët, por do të jetë rritja profitabilitetit të kompanive, pra do të jetë rivitalizimi tyre. Ky është qëllimi i vetëvendosjes, i planit të vetëvendosjes, sepse atëherë do të kemi edhe më shumë buxhet, ndërmarjet e shëndoshta paguajnë më shumë tatim. Në pikat të shkurta kjo është sigurisht se do të arrisim akcizën, do të arrisim të gjitha ato tatimet indirekte në produktet e luksit, ata që kanë pare, për shembull, hashim tha që mundet mi pas ato këmishat e ti kështu të prera, ususi për te, të dizajnuara për te, por ne të pagun tatimin, më shumë. Mundet edhe Isa Mustafa të blej BMW, por duhet të paguaj pak ma shumë të atim se sa që paguan të shti, por edhe të tjerët, edhe Ramush Haradinaj e kështu me radhë. Pra, bugjeti jonë është bugjet për Kosovën, bugjet për qytetarët e Kosovës, pra për të gjithë fisedartë e shtetit e Kosovës, e jo për një grup të caktuar, qofshin edhe ata të ashtu quajtur ekspert që për i thonë vetës, që s'po na tregojnë se si e privatizuan Dardania Bankën, mirë thash, edhe shumë gjëra tjera të cilat kanë gjelë, ndonë se kanë pasat e një strategji të bërë në vitin 2005, i kanë marrë një 1 milion euro, kemi edhe ministrin atëheshëm të financat, do të nëspjegojnë, do shta se kushku paret aty. Faleminderit.